Zoti Ahmetaj u paraqiti vetëm siç thash, ndërkohë që pritet që pas pyetjes së tij në prokurinë e posaçme në pranitë të prokurorit të çështjes por dhe oficerëve të byrosë kombëtare të hetimit, ai të japë edhe një pronësim për media dhe të pyetet pikërisht lidhur me këto akuza për të cilat po hetohet nga prokuroria e posaçme, ndërkohë që zoti Ahmetaj ka kundërshtuar këto kontrole që janë kryer ndaj vilave të bashkëtuese por edhe ish bashkëshortes së tij, duke kundërshtuar veprimet e SPAK edhe në gjykat, por to kundërshtime janë rrëzuar sipas zotit Ahmetaj për kontrollin në vilën e bashkëtuesës së tij, zonjës Eriola Hoxha. Në zonën e Amallajt, prokuroria e posaçme duhet të merrte më parë miratim nga kuvendi i Shqipërisë, sepse ai gëzon një mandat deputeti të Partisë Socialiste, por to pretendimet e tij janë rrëzuar poshtë nga gjykata e shkallës së parë dhe ajo e apelit. Nga ana tjetër, sipas dosjes hetimore të SPAK, bashkëtuese së tij, zonjës Eriola Hoxha, i është sekuestruar edhe telefoni i saj personal nga agjentët e byrosë kombëtare të hetimit, gjithashtu një veprim procedural ky që është kundërshtuar nga zoti Ahmetaj, por që në gjykatë nuk janë pranuar ankimet e tij, ndërkohë që pritet të shikojmë nëse gjatë ditës së sotme do të kemi vetëm marrin pyetjet e zotit Ahmetaj apo ndoshta prokuroria e posaçme mund t'i komunikojë akuzën. Megjithse në rast se do të ishim para hipotezës së kësaj të fundit, zoti Ahmetaj duhet të paraqitej me një avokat, por këto mbeten për t'u parë në minutat dhe orët në vijim, sepse edhe marrja pyetjes zotit Ahmetaj pritet që të zjas relativisht gjatë, përsa kohë që ndaj tij rëndojnë disa akuza të rënda do toja penale, duke nisur nga pastrimi i parave dhe korrupsioni. Pra këto janë akuzat që kanë çuar edhe në kontrollet e zhvilluara dhe sekuestrimin e vilave, për këto akuza? Po, pikërisht për këto akuza, zoti Ahmetaj është një person i cili ndaj të cilit janë regjistruar, emri i tij është regjistruar në regjistrin e veprave penale të prokurisë posaçme, jo vetëm emri, por edhe mbi akuzat për të cilat unë citova më lart. Zoti Ahmetaj në fakt nuk i ka pranuar këto akuza edhe nëpërmjet mbrojtësve të tij ligjor, të cilët ende nuk janë prononcuar apo mbajtur një qëndrim për mediat, por me anë pikërisht të atyre ankimeve të cilat ne i kemi pasiruar dhe i kemi trajtuar më herët, vetë zoti Ahmetaj dhe mbrojtësit e tij ligjor Henrik Ligori dhe Ardian Visha janë shprehur që veprimet e SPAK janë veprime të kundralishme, duke qenë që kemi të bëjmë me një deputet i cili gëzon ende imunitetin dhe kontrolli i, për shembull, kontrolli i vilës së tij në një kompleks turistik në Hamallaj, nuk duhet të ishte kurier pa marrë miratimin e kuvendit, për sa kohë që zoti Ahmetaj e frekuenton këtë banesë dhe është një banesë ku jeton një deputet me bashkëtuesen e tij, me të cilën kanë edhe një fëmijë, ndërkohë që për vilën tjetër të sekuestruar në Bregdetin e Jugut, SPAK ka dyshime që ajo është fshehur në emër të një shtetasi tjetër, por që në të vërtetë zotërohet nga ish bashkëshortja e ish zëvendës kryeministrit, ministrit të rindërtimit dhe ish ministrit të financave dhe ekonomisë. E kuptoj. Për këto vendime kontrolli, zoti Ahmetaj në Mosgaboj i është drejtuar shkallëve të ndryshme të gjyqësorit, apo jo, për t'i kundërshtuar ato? Pa tjetër që i është drejtuar të dyra shkallëve, duke nisur nga gjykata e shkallës së parë kundër korrupsionit dhe krimit organizuar, por më pas edhe në gjykatën e posaçme të apelit, por këto gjykata, të cilat kanë marrë, kanë shurtuar në dhomë këshillimin në fakt këto ankime të paraqitura nga zoti Ahmetaj dhe përmes avokatëve të tij, kanë certifikuar, po themi, lëvizjet e prokurorisë posaçme, megjithse ka patur një debat pikërisht, do të thoja, kushtetues, për sa kohë që deputetët dhe zoti Ahmetaj, i cili është deputeti i Partisë Socialiste në kuvendin e Shqipërisë, zotëron një imunitet, sipas avokatëve të tij, janë shkelur disa nene të kushtetutës, pasi kontrolli i banesës së deputetit nuk mund të kryhet pa marrë më parë një miratim nga kuvendi i Shqipërisë dhe Këshilli i rregulloreve dhe mandateve, por që me sa duket është e kaluar tashmë ky proces. Zoti Ahmetaj ka paraqitur në fakt një rekurs edhe në gjykatën e lartë për këtë, i cili ende nuk është marrë në shqyrtim nga shkalla më e lartë e gjyqësorit, por ajo çfarë pritet me interes Esmeralda, si thash, është fakti nëse gjatë ditës sotme zoti Ahmetaj do të merret thjesht në pyetje dhe do të jap shpjegime pikërisht mbi këto hetime që ka kryer prokuroria e posaçme, ku sipas informacioneve janë dërguar edhe disa letër porosi në disa vende të zonës Schengen dhe Bashkimit Evropian, një fakt i konfirmuar këy në një takim informal nga kreu i prokurisë posaçme zoti Altin
ndumani me gazetarët dhe pikërisht ndoshta mund të jemi para kushteve që kanë bërritur edhe rezultatet e këtyre letër porosive në disa vende të Bashkimit Evropian dhe ndoshta mund të jemi para kushteve ku zotët Ahmetaj mund të komunikohet akuza, megjithse e thash në tilla raste zakonisht persona të cilët merren pandehur dhe i komunikohet akuza paraqiten me një avokat mbrojtës, por zoti Ahmetaj është paraqitur i vetëm ditën e sotme në orën 11:55 minuta, atje ku tashmë ka nisur seanca e marrjes tim pyetje. E kuptoj. Eni, të falenderoj për tani, besoj të tjera zhvillime do t'i ndjekim në minutat në vijim, sapo të kemi edhe një konfirmim. Falenderoj edhe një herë.